I shefi i shtabit të përgjithshëm Xhemal Xhungshi kërkon largimin e Artur Meçollarit nga negociatat me Greqinë. Në dosje u gjetën dokumente komprometuese. Rëndohet situata nga dobora në veri dhe juglindje, 10 fshatra të izoluar, rrugët rurale të pakalueshme, moti keq shkakton viktima në Europë. Mazhoranca rrëzon propozimet e Partisë Demokratike për ndryshime kushtetuese, i thotë jo ndërprerjes së mandatit të prokurorit së përgjithshme Arta Marku. Kapet mbi 1 kilogram kokainë e pastër në Tiranë, agentët e antidrogës arrestojnë 2 persona, furnizonin me lëndë narkotike lokale të ish bllokut. Sportingu i Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Thellohet përplasja për grupin negociator me Greqinë. I shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë Xhemal Xhungshi kërkoi largimin e Artur Meçollarit, i akuzuar si agent i shërbimeve të huaja. Deputeti aktual i Partisë Demokratike foli për dokumente komprometuese që sipas tij i ka dorëzuar shefi aktual i komandës detare Ylli Dojgjani, por Ministria e Mbrojtjes sqaroi se Dojgjani nuk dispononte asnjë informacion të klasifikuar për Meçollarin. I shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë Xhemal Xhungshi thotë se njeh shumë mirë kapitenin e rangut të parë Artur Meçollarin, një ushtarak të përgatitur për që në dosjen e tij në vitin 2012 u zbuluan sipas tij dokumente që e komprometonin. Ka qenë një ushtarak i përgatitur, për cilin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe për shumë ushtarak të tjerë, kanë bërë një investim ndoshta të veçantë, por do thojë që ai gjatë përballjes për të gradu në gradën e generalit dhe për të avancu në detyrë, në dosjen e tij personale u gjetën dokumentat të cilat e komprometonin dhe nuk mundet që ai të avanconte më përpara. Për këtë situatë shefi i shtabit thotë se ka patur dieni dhe komandanti aktual i forcave detare Ylli Dojgjani, pasi vetë ai ka qenë personi i cili ka dërguar materialin me element të dyshimt për Meçollarin. Ndërsa për largimin e tij nga forca armatosur sigurisht është informacioni i cili nuk ka kalu nëpërmjet meje, është informacioni që ka kalu nëpërmjet drejtorit të shërbimit informativ, pra Agjencisë Inteligjencës dhe Ministrit të Mbrojtjes. Është larguar për shkelje të statusit të ushtarakut, për cilin ai vetë si individ nuk ka pas dhe nuk ka bërë një ankimim te unë si shef shtabi. Në këto kushte Xhemal Xhungshi, sot deputet i Partisë Demokratike, thotë se ushtaraku Artur Meçollari nuk duhet të jetë pjesë e grupit negociator me Greqinë për marrëveshjen e detit. Përderisa kemi të bëjmë me një individ i cili ka qenë me probleme dhe është pra me ardhmë pushtet të Partisë Socialiste, ai përsëri u mor në detyrë, sigurisht që kjo nuk është çështje për mua është i prerë jo. Por këta që janë pushtet dhe që kërkojnë që ta mbajnë dhe e kanë mbajt dhe po e mbajnë, le të vazhdojmë me të. Por Ministria e Mbrojtjes sqaroi se në datën 4 tetor 2012, kur u lirua Artur Meçollari, Ylli Dojgjani ende nuk e kishte marrë gradën e generalit dhe në atë kohë nuk ka qenë drejtori i shërbimit informativ të ushtrisë, ndaj ai nuk ka patur informacione të klasifikuara që mund t'ia lejonte posti. Dojgjani u emërua drejtori i Shiut në korrik 2013, pra 10 muaj pasi Meçollari ishte liruar. Por përtej debatit mbi grupin negociator, opozita në Tiranë dhe Athinë duket se ka sinkronizuar qëndrimet, duke thirrur në të njëjtën ditë ministrat e jashtëm për të dhënë shpjegime. Ditmir Bushati dhe Nikos Kocias janë kërkuar nesër për të folur mbi negociatat për detin, pikërisht nga ata që firmosun marrëveshjen e rrëzuar, Lulzim Basha dhe Dora Bakojanis. E mërkura do të jetë një ditë përballje mes opozitës dhe qeverisë lidhur me marrëveshjen e detit, jo vetëm në Tiranë, por edhe Athinë. 2 firmëtarët e marrëveshjes së rrëzuar në 2009, Dora Bakojanis dhe Lulzim Basha, kanë vendosur të kërkojnë llogari nga 2 pasardhësit e tyre, Ditmir Bushati dhe Nikos Kocias. Duket se në një linjë si Bakojanis ashtu dhe Basha akuzojnë ministrat e jashtëm për falje të detit. Bushati do të paraqitet të mërkurën në Komisionin e Jashtëm, pas kërkesës së depozituar nga opozita, ndërsa Kocias në Athinë do t'i përgjigjet 3 pyetjeve të Bakojanis. Duket si një koordinim i qëndrimeve të 2 opozitave në Shqipëri dhe Greqi për të sulmuar nisjen e negociatave për një marrëveshje të re, por pyetja që shtrohet është, a kërkojnë realisht Basha dhe Bakojanis të mbrojnë interesat e vendeve respektive, apo interesat personale të asaj që nga Partia Demokratike cilësohet si një marrëveshje mrekullueshme, ndërsa nga Bakojanis si state of art. Bushati Kocias apo Basha Bakojanis?
Betejë vazhdon. Ndërkohë analistët ndajnë qëndrime të ndryshme se takon dhënies së autorizimit të presidentit për negociatat e detit me Greqinë. Skënder Mingjosi mendon se kreu i shtetit do t'jap lejen për vijimin e bisedimeve, ndërsa për Arjan Vasiarin, presidenti Ilir Meta ka të gjithë drejtën ligjore për kërkuar informacion sa më të detajuar. Publikimi i listës së negociatorëve të palës shqiptare për marrëveshjen e detit me Greqinë nxori në pas se veç ekspertëve të Ministrisë së Mbrojtjes dhe asaj të jashtme, një rol të rëndësishëm kanë dhe institucionet që lidhen me burimet natyrore të naftës. Për Arjan Vasiarin dhe Skënder Mingjozin, kjo është një lëvizje pozitive nga pala shqiptare. Nuk është sekret që Greqia ka ambicie për të shpimen detin jon. Nuk është sekret që ajo e konsideron një zonë me potenciale shumë të forta ekonomike, por këtë nuk kapë se mos ta bëjmë dhe ne si shtet, në një moment të dytë ndofta. Sa më shumë ekspert të profilizuar të ketë tryeza, aq më e qartë bëhet çështja dhe aq më të mëdha shanset që ne të mos dalim të humbur dhe të mos dalim mbi të gjitha të paditur. Negocimi i marrëveshjes detit ka sens në rrafsh substancial për atë çfarë është poshtë detit dhe jo për detin, për ta sqaruar. Dhe pra nuk është thjesht çështje kufish, detar, por është mbi të gjitha çështje shfrytëzimit burimeve të hidrokarburëve posaçërisht që janë në atë zonë detare. Por ata ndajnë qëndrime të ndryshme lidhur me autorizimin që do duhet të japi presidenti. Për ta vendosur presidentin mes asaj që unë kam quajtur mes dy zjarresh, mes armiqësisë me Ramën dhe mes miqësisë me Greqinë, unë do të thoya që për Metën është më rëndësishme miqësia me Greqinë në këtë moment se sa armiqësia me Ramën, pa dashur të jem cinik. Presidenti i Republikës me statusin e tij të dyfish në këtë rast, që është ajo e presidentit të Republikës, pra e institucionit që manifeston unitetin e kombit, por edhe si komandanti i forcave të armatosura, është në tagën e tij kushtetues, politik, institucional e tjerë, që të kërkojë shpjegime të detajuara lidhur me individët të cilët janë pjesë e grupit negociator. Ndërkaq Vizion Plus ka mësuar se kreu i shtetit ka nisur verifikimet e materialit të mbërritur, ku nuk përjashtohen dhe konsultat deri në marrjen e vendimit përfundimtar. Greqia tërheq rezervën për vulën apostile ndaj Shqipërisë me efekt të menjëhershëm. Veprimi i fundit i palës greke ka një impakt pozitiv për qytetarët shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Greqi, pasi lehtëson procedurat e marrjes dhe përdorimit të dokumenteve të lëshuara nga institucionet shqiptare dhe greke. Vetëm gjatë vitit 2017, kostot e përballimit nga qytetarët shqiptar për shkak të aplikimit të vulës apostile nga autoritetet greke kanë kapur vlerën e 6.7 milionë eurove. Ky vendim i qeverisë greke përbën një angazhim të përmbushur në kuadër të dialogut dy palësh Shqipëri-Greqi për çështjet e mbetura pezull prej një kohe të gjatë. Përveç impaktit real në jetën e përditshme të qytetarëve, tërheqja e rezervës për vulën apostile tashmë nga të gjitha vendet anëtare të BE-s krijon mundësi të tjera për ofrimin e shërbimeve konsullore moderne për qytetarët tanë që jetojnë në Greqi. Ndalemi në të tjera zhvillime, rreshtet masive të Dëborës bllokuan 10 rrugë dhe izoluan mijëra banor të zonave të thella. Ekipet e emergjencës dhe forcat e ushtrisë ndërhyjnë për të dhënë ndihmën e parë më të rrezikuarve. Për shkak të ngëricave, mbi 300 shkolla pezulluan mësimin, ndërkohë që shumë fshatra vuajnë mungesën e dritave. I gjithë vendi po kalon një situatë të pazakontë nga moti keq. Rreshtet e Dëborës që kanë përfshirë thuajse të gjithë territorin kanë izoluar 10 fshatra. Trashësia e Dëborës që në disa zona malore i kalon 80 cm ka krijuar emergjenca dhe nevojë për ndërhyrje. Forcat e armatosura i kanë shpëtuar jetën një 38 vjeçareje, nënë e 2 fëmijëve nga fshati i Tejdini Kuksit. Pas 3 orësh ecje në këmbë mes Dëborës, efektivet e ushtrisë kanë bërë të mundur transportimin e Trëndafile Miçit në spitalin e Kuksit. 38 vjeçaria ishte në gjendje të rëndë shëndetësore dhe me temperaturë të lartë. Forcat armatosura dhe emergjencat janë në gatishmëri për çdo situatë nga moti keq. Ndërkohë rreshtet e Dëborës që kanë vijuar në pjesën më të madhe të vendit kanë pezulluar mësimin dhe të tjera shkolla janë mbyllur nga moti keq. Nxënës të Bashkisë së Klosit tregojnë se nuk kanë mundur të shkojnë në shkollë nga trashësia e madhe e Dëborës. Ishte bore madhe, nuk kalën fugonat e ne ecim kam deri ke ura. Ministri e Arsimit Lindita Nikolla ka njoftuar ndërprerjen e mësimit 321 shkollat izoluara nga moti keq. Janë 321 shkolla raportohen, kryesisht në qarqet e veriut, të cilët kanë pezulluar procesin mësimor për shkak të temperaturave të ulta. Rreshtet e dëmtura të Dëborës kanë shkaktuar probleme edhe në furnizimin me energji elektrike. Në zonat e thella malore të Librazhdit dhe Krujës,
është dëmtuar rrjeti energjisë elektrike për shkak të rrëzimit të disa shtyllave, ndërsa grupet e OSSH-s janë në terren. Nga veriuni juglindje, dëbora jo vetëm izoloi fshatra të tërë, por shkaktoi edhe probleme në rrugët nacionale. Sipas shtabit të emergjencave civile, akset kryesor janë të kalueshëm, ndërsa në rrugën e Kombit në disa segmente, lëvizja është e mundur vetëm me zinxhir. Moti shkaktoi probleme në qarkullim, veçanërisht në qytetet e pamësuar me dëborën. Reshjet nuk kanë munguar as në kryeqytet, rrugët u zbardhën këtë mëngjes, ndërsa dëbora u prit me mjaft kuriozitet, veçanërisht nga të veçlit. Si rrallë herë, edhe Tirana është zgjuar këtë të martë e zbardhur nga dëbora. Qytetarët, veçanërisht fëmijët, nuk i kanë rezistuar tundimit për të dalë jashtë shtëpive, që në mëngjes e për të luajtur me dëborë. Në disa zonat të kryeqytetit, reshjet kanë mbuluar rrugët dhe makinat. Sinoptikanët parashikojnë që reshjet e dëborës do të vijojnë në Tiranë edhe përgjatë ditës së sotme, por edhe të mërkurën. E nëse në zonat malore dëbora është bërë e zakonshme, në kryeqytet pritet me shumë kuriozitet. Europa është mbërthyer nga vala e të ftohtit ekstrem që ka shkaktuar edhe viktima. Numri më i madh i atyre që kanë humbur jetën si pasojë e motit të keq është shënuar në Poloni. Britania ndërkohë është në alarm pasi sinoptikanët kanë paralajmëruar mbërritjen e stuhisë më të fortë në 27 vitet e fundit. E ashtu quajtura bisha nga lindja ka mbërthyer Europën me të ftohtin ekstrem, i cili ka shkaktuar edhe rritjen e numrit të viktimave. 10 persona kanë humbur jetën deri tani nga i ftohti në Poloni, ndërsa numri i përgjithshëm i viktimave nga kushtet e motit, që prej nëntorit në këtë vend ka arritur në 48. Temperaturat kanë zbritur në -20 gradë Celsius. Kushtet ekstreme pritet të vazhdojnë dhe autoritetet u kanë bërë thirrje qytetarëve të ndihmojnë më të moshuarit e të pastrehët. Ndërsa Britania pritet të përballet me stuhin më të ftohtë në 27 vitet e fundit. Sipas sinoptikanëve, ajo do të përshkojë veriun e Europës e më pas do të mbërrijë në Britaninë e Madhe të mërkurën, duke bërë që temperaturat të zbresin në -12 gradë Celsius. Britanikët kanë marrë masa duke bërë blerje për shkak se nuk do të mundin të dalin nga i ftohti. Në Londër, por edhe në qytete të tjera janë boshatisur supermarketet. Vala e të ftohtit ka shkaktuar ndërprerje të transportit dhe mbyllje të shkollave. Në Gjermani të paktën 4 persona janë lënduar në aksidente rrugore, ndërsa temperaturat në këtë vend kanë shkuar deri në -27 gradë. Rekord temperaturash janë shënuar edhe në Zvicër deri në -29 gradë. Moti i ftohtë pritet të vazhdojë deri të premten. Rëzohet amendamenti i Partisë Demokratike për heqjen e Artamarkut dhe zëvendësimin e saj me një prokuror të përgjithshëm me konsensus dhe me veting. Opozita në Komisionin e Ligjeve quajti votimin një akt në mbrojtje të ministrave të korruptuar, por sipas PS-s, demokratët po bëjnë çmos të bllokojnë zbatimin e reformës në drejtësi. Politikisht nuk ishte një strategji fituese, por opozita u përpoq të tregonte se cili ishte vizioni i saj për prokurorin e përgjithshëm të përkohshëm. Pas seancës së tensionuar të dhjetorit 2017, ku u zgjodh Artamarku, Partia Demokratike hartoi një amendament kushtetues për ta shkarkuar atë e për të zgjedhur një prokuror të përkohshëm me konsensus dhe me veting. Përgjatë 2 muajve opozita u përpoq të tregonte pse ky model prokurori është në frymën e reformës në drejtësi. Por sot kjo betejë mori fund pasi mazhoranca e rrëzoi në mbledhjen e përbashkët të Komisionit të Ligjeve dhe Këshillit të Legjislacionit. Kundër 4, 6, 8. Atëra nuk miratohet. Për demokratët, ky vendim tregon se mazhoranca është vendosur të mbrojë nga hetimi ministrat dhe deputetët e saj. E merrni e vidhni tani prokurorin e përgjithshëm dhe sistemin e drejtësisë që pjesën që varet nga prokurori i përgjithshëm dhe debati do të jetë në vitet që vijnë, sepse jeni duke vjedhur ndjekjen penale ndaj ministrave dhe kryeministrit korruptor. Por socialistët arsyetuan se prokuroria e përkohshme është zgjedhur në përputhje me Kushtetutën dhe kërkesa e Partisë Demokratike synon vetëm goditjen e reformës në drejtësi. Kjo fushat ose kjo çështje që unë vut në tavolinë ishte argumenti ose
përpjekja e radhës për të delegitimuar reformën drejtësi, për të krijuar opinionin në publik që kjo reformë nuk ka vlerë, është reformë e dështuar. E njëjta frymë u përçua edhe në Këshillin e Legjislacionit, ku po diskutohet rregullimi i ligjeve të reformës në drejtësi në përputhje me vendimet e gjykatës kushtetuese. Konsensusi PDPS është arritur për një numër të madh nenesh, por kjo nuk ka ndonjë domethënie pasi palët ndahen tek çështje politikisht të ndjeshme, siç është mënyra e zgjedhjes së anëtarëve të Këshillit të Lartgjyqësor e atij të prokurorisë. Presidenca ka bërë publike mesditën e kësaj të martë kandidaturat që kanë aplikuar për 2 vendet vakante në gjykatën kushtetuese pas dorëheqjes së Besniki Merajt dhe përfundimit të mandatit të Vladimir Kristos. Janë 22 kandidatura, por vëmendje tërheqin disa emra si prokurori Rovena Gashi, ish kryeprokurori Theodori Sollaku, ish kryetari i KQZ-s Denar Biba, apo edhe ish ministri i drejtësisë Ilir Panda. Tashmë 2 listat i kalojnë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, organ i cili rendit kandidatët sipas kritereve dhe ja dërgon presidentit që në bazë të ligjit është i detyruar të zgjedhë mes 3 kandidatëve që janë renditur të parët. Nëse presidenti nuk zgjedh gjyqtarin brenda një muaji, atëherë kandidati renditur i pari automatikisht bëhet antar i kushtetueses. Rovena Gashi, e cila kandidon për të zgjedhur antar i gjykatës kushtetuese, është edhe pjesë e Këshillit të Emërimeve, por për shkak se ajo nuk mund të vlerësojë vetveten, pritet që të mos jetë pjesë e vendimarrjes. Gjykatat në Shqipëri lejojnë martesat e personave nën moshën 18 vjeç, urdhëruan celebrimin e çifteve në 68 raste. Autoritetet mund ta amendojnë kodin e familjes. Ambasadoria e BE-s në Kosovë Apostolova i bën thirrje deputetëve të votojnë demarkacionin nesër në Prishtinë dhe krerët e Unionit Juncker, Han dhe Mogherini. Pas ish-ministrave të transporteve dhe ministrit të infrastrukturës Gjiknuri ka dëshmuar në prokurori dhe drejtori antikrimit ekonomik në polici. Lutfi Mingjozi dhe 2 vartës të tij u pyetën nga prokurorët e krimeve të rënda në kuadër të hetimeve për rrugën Tiranë-Elbasan. Kreu i antikrimit ekonomik në policinë e shtetit, Lutfi Mingjozi dhe 2 ekspertë të tjerë të policisë dhanë detaje në prokurorinë e krimeve të rënda lidhur me shkeljet në tenderin e autostradës Tiranë-Elbasan. Mingjozi e ekspertët u pyetën nga prokuroria Elisabeta Ymera i lidhur me hetimet që kanë kryer në polici pas kallëzimit të bërë nga ministri Damian Gjiknuri. Në pranga për segmentin Tiranë-Elbasan ran ish drejtori autoritetit të rrugëve Dashamir Gjika dhe 2 varësit e tij, Albenca Lite dhe Aksel Qorduka. Gjika kërkoi ndryshim të masës së sigurimit në apelin e krimeve të rënda, por kërkesa u hodh poshtë nga gjykata. Një ditë më parë ministri Damian Gjiknuri dëshmoi në prokurori lidhur me auditin e bërë nga Ministria e Infrastrukturës për shkeljet e konstatuara në kontratë. Dëmi përllogaritur nga organi i akuzës për abuzimet me tenderat dhe ndryshimet e të paktën 12 kontratave shkon në $54 milion. Gjykata e Durrësit vendosi sekuestron preventive për 4 apartamente në Tiranë dhe Durrës, si dhe të një klinike dentare në kryeqytet, të gjitha në pronësi të Olesja Dukës, 38 vjeçe. Sipas policisë, këto pasuri janë të dyshimta pasi nuk justifikohen me burime të lishme. Nga informacionet e marra në rrugë konfidenciale, policia ka mësuar se Duka ka mashtruar disa persona në Tiranë, Durrës e të tjerë. Duke përfituar rreth 2 milion euro. Nga hetimet 3 mujore u zbardhën mekanizmat e mashtrimit dhe përpjekjet për të fshehur pasurit. Olesja Duka ka përdorur rrjetet sociale për krijimin e një statusi të rrem me qëllim vjedhjen e pasurisë nga persona të ndryshëm. Ajo paraqitej si grosiste dhe zotruese e parë në treg e një lënde në shërbimin stomatologjik. Ajo premtonte furnizimin me çmime shumice, por në fakt gënjente klientët duke u marrë vetëm lekët. Agjentët e antidrogës në Tiranë finalizuan një operacion që çoi në pranga 2 persona. Blut arritën të kapin mbi 1 kilogram kokainë, e cila dyshohet se kishte si destinacion lokalet e ish-bllokut. Ky është momenti i arrestimit të 2 trafikantëve që shpërndanin lëndë narkotike në lokalet e natës në zonën e ish-bllokut në kryeqytet. Policia sekuestroi këtë të martë 1 kilogram e 52.8 gram lëndë narkotike, e dyshuar si lloj kokainë. Operacioni i koduar high class çoi në pranga Ermir Bajramajn, 37 vjeç, dhe Besim Hajdarajn, 47 vjeç, të 2 banues në Durrës. Ata u arrestuan në flagrancë në rrugën Kongresi i Manastirit në kryeqytet, teksa lëviznin me mjetin tip Nissan Micra që drejtohej nga Ermir Bajramaj.
Lideri i opozitës Basha ishte në Kavaj ku takoi të tjera familje që janë përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Qeveria sipas tij ka lekët për të ndihmuar familjet në nevojë, por kërkon që ato të shpenzojë për komoditetin e saj. Lulzim Basha ka takuar të tjera familjet përjashtuara nga ndihma ekonomike. Gjatë vizitës në Bashkinë e Kavajës, kreu demokrat është njohur me situatën e rëndë të disa prej familjeve të lëna jashtë skemës. Banorët kërkojnë ndihmë ndërsa thonë se janë të gatshëm të kryejnë çdo lloj pune. Ju preferoni 60.000 lekë në ndihmës me që të merrni 200-300.000 lekë. Vlla, gjej punë, na për punë. Atëherë po nuk shkova më punu. Ta hege, jona. Unë jam rrob që punoj, roja ku tjetër. Që hek për grava lidhë. Që të hajnë kalamit. Jona. Ka i kalamuri pa bukësh për sot shkollë. Kryetari demokrate ka konsideruar situatën një emergjencë kombëtare dhe ka thirrur për interpelancë kryeministrin Rama. Sipas Bashës, qeveria e ka parat, por prioriteti i saj nuk janë njerëzit në nevojë. Jo 20.000 që ka heq, po 47.000 familje mund të paguhen nëse lekët e shtetit nuk i çon tek inceneratorët privat të Arben Ametat, që do të thotë i çon ke xhepat e Arben Ametat e ke xhepat e vet. Edhe më herët Partia Demokratike ka denoncuar largimin nga skema e ndihmës ekonomike të rreth 20.000 familjeve në kushte të vështira. Arkëtimet për ujin e pishëm vitin e kaluar ranë me 8%, ndonse fushata për ndërgjegjësimin e qytetarëve kishte kohë që zhvilloi, por situata sipas endit rregullator të ujit mund të ndryshojë përmes një menaxhimi më të mirë dhe ndryshimit të tarifave. Ndonse ka 2 vjet që qeveria ka nisur një fushat ndërgjegjësimi për të kthyer ligjshmërinë në situatën e usjellës kanalizimeve, 2017 ka shënuar një përkeqësim të arkëtimeve. Konstatimi vjen nga enti rregullatori i ujit, i cili ka evidentuar se pagesa e këtij produkti ka rënë me 8%. Ndikim në këtë situatë kanë dhënë edhe zgjedhjet parlamentare, ku stafet e ujësjellsave janë fryrë në strukturë, ndërsa qytetarët, duke shfrytzuar këtë atmosferë, kanë refuzuar të paguajnë. Siç raportohet, që ka rënë niveli i arkëtimeve, arsyet mund të jenë nga më të ndryshmet. Në fakt, ndoshta u duk sikur im shqova shumë asaj pjesës elektorale, që është një faktor. Faktor tjetër është edhe reforma. Kur them 24 ndërmarrje janë ristrukturu, kanë fut në zonën e vetë shërbimit gjithë zonën rurale. Zona rurale është ajo që është në hetim. Edhe kanë norma arktimi shumë më të ulta se sa i ka pjesa urbane. Aktualisht nga 57 ndërmarrje që operojnë në vend, vetëm 18 prej tyre arrin të mbajnë veten financiarisht. Ky fakt do të thotë se ka ende hapësira jo vetëm për mirë menaxhim, por edhe për rishikim tarifash. Sa i përket investimeve për ta sjellë rrjetin në gjendje normale, nevojitet një shumë marramëndse, prej 6 miliardë eurosh, ndërsa enti rregullatori ujit do të ketë në fokus të tij monitorimin e ndërmarrjes së Tiranës, e cila aktiviti nisi edhe aplikimin e tarifave të reja. Nëse gjithë sektori nga strategjia e financimit kërkon 6 miliardë euro, këto 1 miliard po quajmë shërbime inxhinierike, projekte, supervizione me radhë, 5 miliardë janë investime fizike. Nga këto 2 miliardë i kërkon Tirana. Shoqërit duhet paraqisin plan biznesi 5 vjeçar kur të paraqisin kërkesat për rritjen e tarifave. Dhe aty kemi parë që mas 2 vjetësh Tirana do patjetër kërkon një rritje tjetër tarife për të arritur atë plan investimesh që është rreth 170 milionë euro që duhet shpërnda në 5 vite. Ndërkohë në 1 mars, Ministria e Infrastrukturës ka paralajmëruar se do të nisë penalitetet për ata qytetarë që ende nuk kanë lidhur marrëveshje me ndërmarrjet për të paguar ujin që konsumojnë. Ligji nuk i lejon martesat në moshën 18 vjeç, por gjykata ka dhënë 68 vendime për të celebruar çiftet minorene. Në disa raste edhe diferenca mes nusës dhe dhëndrit ka qenë shumë e madhe. Autoritetet po shohin mundësitë e ndryshimeve në kodin e familjes për të mos lejuar më këto lloj mlidhjesh. Gjykatat shqiptare lejojnë martesat nën moshën 18 vjeç, edhe pse ligji i ka të ndaluara vetë familjarët e ri gjejnë mënyra se si të arrijnë të celebrojnë lidhjet e tyre. Nga monitorimi i Observatorit për të drejtat e fëmijëve në 7 gjykata të rretheve Shkodër, Kukës, Fier, Kavaj, Lezhë, Puk dhe Tropoj, rezulton se drejta e lidhjes së martesës nën 18 vjeç është dhënë në 68 raste. Por nga praktika e monitoruar ne na ka dalë kryesisht shtatzania, na ka dalë bashkëjetesa, na ka dalë bashkimi familjar, pra bërja e dokumentave për bashkimin familjar, na ka dalë dëshira për të studiuar jashtë shtetit, kur bashorti i ardhshëm ka patur atë banesën e tij në një vend tjetër. Sipas pedagoges Mandro, problematik tjetër është edhe diferenca e madhe midis partnerëve që arrin deri në 19 vite. Janë
konsideruar si shqetësuese rastet kur diferenca në moshë midis të miturës dhe bashortit të ardhshëm ka qenë në moshën ka qenë në vitet 16-19 vjeç. Ka shumë gjasa që një e mitur të lidhet pak a shumë me grupmoshën e vet. Me një diferencë 19 vjeçare pak si kontaktet janë të limituara. Ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, u shpreh se varfëria dhe mundësitë ekonomike janë disa nga arsyet që kanë dërguar në martesa 10 vajza nën moshë. The legal minimum age of marriage is 18. Kodi i familjes në Shqipëri thotë se mosha minimale për martesë është 18 vjeç. Në të njëjtin kod thuhet se gjykata e rretheve mund të pranojë martesa në një moshë më të vogël, midis 14 dhe 18 vjeç për arsye të rëndësishme. Unë jam mamaja një vajze 14 vjeçare, e cila është më e gjatë se unë, por është një fëmijë. Nuk mund të imagjinoj cilat mund të jenë këto arsye të rëndësishme. Nuk ka asnjë shpjegim për të shtyrë një fëmijë 14 vjeç në martesë. Ministria e Drejtësisë po rishikon mundësinë e ndryshimeve në kodin e familjes për t'i dhënë fund këtij fenomeni. Ne shumë shpejt do të fillojmë me ndryshimin apo me një analizë të legjislacionit procedurale dhe material si atij penal dhe civil, por nuk do të mbetet pas edhe kodi i familjes, i cili gjithashtu do të jetë pjesë e këtij kuadri ligjor që do të rishikohet apo do të analizohet. Sipas këtij studimi, gjykatat e rretheve që kanë dhënë numrin më të lartë të martesave nën moshë janë në Fier dhe Shkodër, me përkatësisht 14 e 12 raste. Nisma për fondin e komunitetit i ka dhënë zgjidhje përfundimtare pallateve Hawaii. Fasadat e tyre kanë ndryshuar krejtësisht pamjen. Gjysma e investimit është mbuluar nga banorët, ndërsa pjesa tjetër nga Bashkia e Tiranës. Pallatet Hawaii, banesat e para që u ngritën në Tiranë gjatë periudhës së tranzicionit, pak javë më parë ishin në një gjendje të degraduar, me fasada të rënuara, ku lagështira ndihej thuajse në çdo apartament. Por fal fondit të komuniteteve nisme e Bashkisë së Tiranës, sot këto pallate të njësisë administrative 5 ka një pamje të re. Sot, siç ma than banorët, duket sikur kemi hyrë në shtëpi të re. Fakti që është veshur me kapot, me termoizolim, fakti që janë njoftimet, fakti që ka transparencë, fakti që për çdo qindark që shpenzohet, qytetarët kanë një raport është fantastike. Sipas Veliajt, ky lloj bashkëpunimi ku gjysma e fondit për rikonstruksionin e pallateve e ka dhënë Bashkia e Tiranës dhe gjysmën tjetër vet banorët, është mënyra më e mirë për të bërë punë me cilësi. Në dallim shumë nga gjithologët që ne dëgjojmë çdo natë në televizion, që as nuk prekin dot lopat me dorë, as fuç për bojë, diferenca mes një administratori është që arrin ta bëjë komunitetin bashkë dhe në vend që ta kemi një komunitet qaramanësh, ku ne ankohemi se sa nuk funksionojnë gjërat, mobilizohen për të siguruar që gjërat funksionojnë. Mobilizimi në këtë rast ishte duke përfituar nga fondi i bashkisë, që financon gjysmën e çdo lloj investimi në pallat, për të siguruar që në të tërën e saj edhe komuniteti ka dhënë diçka, do të thotë që do ta ruaj, po dhe bashkia ka dhënë pjesën e vet. Kryebashkiaku i Tiranës ftoi edhe qytetarët e tjerë të zgjedhin administratorët e pallateve, si e vetmja mënyrë për të bërë të mundur përfitimin nga fondi i komuniteteve. Partia Demokratike kërkoi dorëheqjen e ministres Mirela Kumbaru, të cilën e fajsoi për degradimin e monumenteve të kulturës. Gjatë dëgjesës në Komisionin Parlamentar të Edukimit, deputetët opozitare krahasuan gjendjen e Gjirokastër me ato të Alepos në Siri, të shkatruar nga lufta. Dëgjesa e planifikuar në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik ishte në plan të ditës monumentet në rrezik dhe teatrin kombëtar, por nisi me 1 minutë eshtje për gëzim qendrën. Por eshtja zgjati pak dhe debatet shumë. Opozita kërkoi dorëheqjen e Kumbaros me njerëz apo u përmend Gjirokastra. Gjirokastra Vostovoja po shkatrohet. Muzet janë braktisura. Shikuj ke. Shikuj ke manastirin. Shive si do zbërt. Shikuj ke. Fidet, lutem, se kjo është rënqetëse. Është rënqetëse. Shive si ke. Unë mendoj se një ministre e cila ka lënë të situatë qytetin më të rëndësishëm të Shqipërisë të japë dorëheqjen si ministre. Kumbaro nuk mundi të marrë fjalën më shumë se një orë. Deputetët e PD-s thanë se Gjirokastra është katandisur si Alepo pas bombardimeve. Gjirokastrën ta shikosh, fotot i keni, unë s'kam nevojë t'i jap sot, i publikova, duket si Alepoja mbas luftës. E shkatruar, e rënuar. Nuk mjaftoi vetëm Gjirokastra. Seancat e tjera do të bëhen në Berate në teatr, pasi ligjvënësit u shprehën të gatshëm të shkojnë në terren. Kemi vendosur që njërin prej mbledhjeve të komisionit, kur të bëjmë konsultimet për ligjin e trashëgimisë kulturore,
Ta bëjmë në Berat, ashtu vendosëm. Sigur se kemi edhe propozimin për të bërë njërin prej mbledhjeve në Gjirokastër dhe kemi madje edhe një propozim që njërin prej mbledhjeve ta bëjmë tek Teatri Popular. Ndërkohë Ministrja e Kulturës risolli në vëmendje disa nga monumentet kryesore që kërkojnë ndërhyrje. Brenda ditësh Ministria e Kulturës është vënë ndjeni për dëmtimin e urës së Shtevës dhe është pikërisht kjo shkarje masive verash që ka shkaktuar dhe nuk është thjesht rënje ose mos rezistence këmbës së urës për shkak të amortizimit. Në të njëjtën datë, një tjetër urë, ura e Orgockës, duke dëmtuar këmbën e dytë të saj, gjë që solli humbjen e ekuilibrit dhe shkatrimin e pjesës së mbetur të harkut. Listës urave dhe kishave të dëmtuara në dhjetor të 2017-s ju shtuan edhe disa monumente që u përmbytën javën e parë të këtij shkurti. Shefja e zyrës së BE-s në Prishtinë Apostolova kërkoi deputetëve të Kosovës të votojnë nesër demarkacionin me Malin e Zi. Pas një takimi me kreun e kuvendit Kadri Veseli, diplomatja e lartë bëri të qartë se miratimi i vizës kufitare çon drejt liberalizimit të vizave. Një ditë para se kuvendi i Kosovës të mbajë seancën e jashtëzakonshme për demarkacionin, ndërkombëtarët bën sërish apel për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare të çështjes së kufirit. Shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, ka takuar kreun e kuvendit Kadri Veseli, duke theksuar se deputetët nuk duhet ta humbasin mundësinë për të votuar nesër projekt ligjin. Ratifikimi duhet të bëhet dhe do të jetë një hap i rëndësishëm drejt liberalizimit. Duhen akoma përpjekje, por ratifikimi i demarkacionit na afron me liberalizimin e vizave. Dëshirojmë që Kosova të jetë një vend më i mirë. Dua t'ju them që të mos e humbisni rastin nesër. Ju lutem na ndihmoni në mënyrë që edhe ne t'ju ndihmojmë juve. Ndërsa kreu i kuvendit Veseli tha se është i bindur që demarkacioni do të votohet nesër dhe se Kosova do të jetë një hap më pranë familjes europiane. Ne në histori kemi humbur shumë raste, por më nuk do të pranojmë të humbim raste. Kosova ka qëndrim shumë të qartë, është perëndimore. Ne do të vazhdojmë dhe të jeni të sigurt se do të përmbushim çdo obligim dhe kriteri i cili del nga Bashkimi Evropian për Kosovën si shtet i pavarur dhe sovran. Kosova do t'i takojë familjes së madhe të Bashkimit Evropian shumë shpejt. Liberalizimi i vizave duhet të ndodhë. Nesër në Kosovë do të mbrinë edhe presidenti i Komisionit Evropian, Jean-Claude Juncker, komisioneri për zgjerimin dhe fqinjësinë Johannes Hahn, si dhe përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për punët e jashtme dhe politikat e sigurisë Federica Mogherini. I shefi i shtabit të përgjithshëm Xhemal Gjungshi kërkon largimin e Artur Metsollarit nga negociatat me Greqinë, në dosi u gjetën dokumente komprometuese. Rëndohet situata nga dëbora në veri dhe juglindje dhe trafshatrat izoluar, rrugët rurale të pakalueshme, moti keq shkakton viktima në Europë. Majoranca rrëzon propozimet e Partisë Demokratike për ndryshime kushtetuese, i thotë jo ndërprerjes së mandatit të prokurores së përgjithshme Arta Marku. Kapet mbi 1 kilogram kokainë e pastër në Tiranë, agjentët antidrogës arrestojnë 2 persona, furnizonin me lëndë narkotike lokalet e ish-bllokut. Sportingu Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.